sikur nga sot të esni në rehati maksimale në çdo hap, vetëm me këpucët Walkmax Black Fit. Gjithçka është e mundur. Zgjidhni mes ngjyrave të zeza dhe gri. Dhe për më tepër, ne zgjeruam koleksionin edhe me ngjyrën blu për femra dhe meshkuj. Veçantia e këpucëve Walkmax është shola unike e harkuar, e cila ndihmon në reduktimin dhe çlirimin e presionit në gjunjë, thembra dhe fund shpinë, që ecja të bëhet më e rehatshme. Përmirësoni shëndetin, rehatin dhe vitalitetin. Sigurisht, vetëm me Walkmax. Këpucët Walkmax përmirësojnë qëndrimin drejt, aktivizojnë muskujt dhe na bëjnë të ndihemi më në formë. Sikur çdo ditë, nga gjysmë ore ti mbani veshur, do të ndjeni përmirësime të mëdha. Sekreti i këpucëve Blackfit qëndron tek shola unike, të cilën e gjeni vetëm në linjen Walkmax. Ajo është e ndërtuar me 6 tresa speciale, secila e destinuar për maksimizim të komfortit, fleksibilitet superior dhe mbështetje sa më natyrale në hedhjen e hapave. Dhe një shtres tjetër për të suportuar themrën, për më shumë rehati dhe amortizim të tronditjeve në ecje. Zgjidhni ndërmjet 3 ngjyrave në të gjitha masat, për meshkuj dhe femra, dhe përfitoni këpucën më të rehatshme me çmimin më të mirë. Walkmax Blackfit bëhen tuajat për vetëm 8490 lekë, ndërsa të gjithë anëtarët e privilegjuar Club 5 përfitojnë 1000 lekë ulje për vetëm 7490 lekë. Telefononi dhe përfitoni tani. 5 milion përdorues të kënaqur tashmë ecin në komfort maksimal çdo ditë me Walkmax. Ndaj bashkohuni edhe ju duke marrë sot këpucët Walkmax Blackfit. Bëhen tuajat për vetëm 8490 lekë, ndërsa të gjithë klientët e privilegjuar Club 5 përfitojnë 1000 lekë ulje për vetëm 7490 lekë. Telefononi dhe përfitoni tani. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.